جمعية القرآن جمعية القرآن جمعية القرآن جمعية القرآن إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Falënderimi takon Allahut Azza wa Jall. Atë e falenderojmë për ti ndihme dhe falje kërkojmë. Selavatet ja qojna Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij, shokëve të tij dhe krejt muslimanëve që kanë pasuar e pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe lusmi Allahun Azza wa Jall të na bajë dhe neve për tyre. Vëllezër të dashur musliman, xhamatllin të nderuar, ne jemi duke folur për historikun Nuhit alayhi salam. Historikun e Nuhit alayhi salam dhe në gjumon e kaluar rrumbullaksim vetë, se aja temë që kanë përfunduar në gjumon e kaluar është e gjanë, vetëm se na përpiqem me rrumbullaksu, kanë fol për një prej cilësive të popullit të Nuhit, dhe ajo ka qenë shirku. Besimi I tyre shirku dhe ka qenë, edhe kanë fol për shirkun, kush don me ju kthy aty në tani I kthehen atyre derseve, atyre gjumove. Ndërsa tashti po tregojna për një cilësi tjetër të pianismi, për një cilësi tjetër të Nuhit alayhis salam. Dhe vërtet kjo cilësi ju të Nuhit, të popullit të Nuhit. Dhe vërtet kjo cilësi tashti që kena me hi edhe e para, jo e po të shembuj që I pununa që ishte përhapur edhe në mesin tonë, në mesin e vendit tonë dhe vendeve islame, ishte përhapur. Dhe I përmendëm shembujt. Po kjo që tani është e radhës, kjo cilësi e popullit të Nuhit, edhe kjo është shumë e përhapur në vendet islame dhe në përgjithësi, në rrezullin të kësaj. Tani është e përhapur kjo cilësi. Dhe Allahu Azza wa Jall për shkak të kësaj një prej shkaqeve është edhe kjo cilësia e dytë që ka pasur populli I Nuhit, Allahu pastaj ja ka pranu dënimin atij populli. Ja ka pranu dënimin. Dhe tash na do të tregojna pak për këtë cilësi, me pas se sa e keq është, se sa e rrezikshme është, se sa dëmë I ban shoqëri, tek njeri, tek familja, tek shoqëria në përgjithësi, edhe tek shtetet dhe vendet në përgjithësi, sa dëmë I ban, kjo për çka që na pastaj mu largu, mu përpiq, mu largu, edhe nëse shohmi dikan duke vepruar një gjë të tillë edhe ato mu përpiq me largu. Se Allah Azza wa Jall nuk e ka punu këtë në Kur'an dhe ja ka përmend këtë cilësi. Dhe se Allah Azza wa Jall në Kur'an thot: "Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun." Na këtë shembull ja bina në Kur'an, ndoshta njerëzit mendojnë. Kështu që Allah I ka pru, na me mendu, edhe mi po që janë damshme apo s'janë, për këta do t'i përmend me disa. Pianismi për asaj kur Allahu Azza wa Jall thot në suratul Ankabut: "Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun." Thatë na e dërgotëm, thot Allahu Azza wa Jall, e dërgotëm Nuhin te populli I tij. Dhe ai I thirri popullin e vet 1000 pa 50 vite. 1000 pa 50 vite. Mund flenë zemra tek ata ulemat që kanë thonë që 1000 pa 50 vite do të thotë se Nuhi alayhis salam e ka thirr popullin e vet rrafsh 1000, jo 950, po 1000. Pse e ka ndo pa 50 vite? Domethënë krejt I ka pos 1000, pa ama veç 50 I ka pos vite të rahatis dhe të mira, dhe të këndshme dhe të kënaqshme, veç 50.
Për shkak se në Kur'an, nëse mirët mu studiu Kur'ani, kur këshyre që çdo fjalë në Kur'an, kur është përmend sene, se sene dhe am dyat përkthehen shqip vite. Kur përkthehet fjala sene, e ka për qëllim vite të vështira. Kur përkthehet am, është për qëllim vite të rahatshme, të mira dhe të begatshme. Kështu që nëse mblidhen në një ajet, në këtë ajet, nuk po bitash argumente edhe çdo një nëse është e kot. Vetëm se kur të mblidhen këto i bën që Nuhi ka thirrë 1000 vjet, vetëm se ka thirrë 1000 vjet, po prej 1000 veç 50 ka pas të rahatshme. Ndërsa s'ke kjo qëllimi. Qëllimi i këtij ajeti është dhe thot Allahu Azza wa Jall i thirri 1050 vite dhe pastaj ata i kapi tufani. Ata i përfshiu tufani dënimin nga ana e Zotit, sepse ata ishin popull zullumçar. Ishin popull zullumçar. Kjo është prej cilësive, jo veçori, prej cilësive që ka pasur populli i Nuhit, kanë qenë popull zullumçar. A e mërmenja që kjo nuk është e përhapur që në ru zullim të kësur krejt? Shumë herë është e përhapur zullumi edhe na për familje tuna. Edhe na është i ban zullum djali babës, baba djalit. I ban zullum burri gruas, i ban zullum fëmijëve, i ban zullum këqijve, i ban zullum fshatit, i ban zullum qytetit, i ban zullum edhe shtetit krejt. Po i ban zullum rruzullit të kësur krejt. A dhe janë përhapura së krejt janë përhapura. Me që janë përhapura dhe këtë cilësi du të mi përmend disa prej kësaj. Unë veç po e tregoj fillimisht se çka të thotë që kjo fjala zullum. Se ma shumë ndoshta do ta përmendi veç fjalën zullum, për shkak që zullum na e kena, ama është prej arabishtës. Apo dhulm. Është prej arabishtës, vetëm na kena bën me z. Ndoqët është prej turqisë që kena bën me z zullum. Edhe për kësaj do ta përmendi vazhdimisht fjalën zullum që ta dini për çka po flas. Dhulm, gjuhësisht, dënë të thëtë mi kalu kufet. Kjo është gjuhësisht. Ndërsa në terminologji dënë të thëtë wad'u shay'in fi ghayri mawdi'ihi al-mukhtassu bih. Me vendos një send në vendi që s'është i tina. Kjo zullum. Me vendos një send në vendin jo të tij. Kur të shihni kjo thëtë imma bi nuqsanin aw bi ziyadatin, qoftë nëse e mangësën atë senin që do të me vendosë, qoftë ose e shtën diçka që se ka vendin, o emma bi udulin anë waqtihi au mekanihi, ose anën nuk e le bashkë në vendin e ti të dur, asë në kohën e ti të dur. Po me i fjallë më në me pjesën e partë të definicionit, se me këtë definicion tani kuptuat pak ma mirë e ardhmja nderse, është se zullum është me vendos një send në vendin jo të vetin. Kjo zullum. Por që ta i kuptoni pastaj ajetet, kur Allahu Azza wa Jall thot, Allahu si ban zullum kërkujt. Allahu nuk i ban zullum kërkujt. Nga që kjo, po u kuptu definicione, se ko grupacione, që se kanë kuptu këtë definicion që ka të më thonë zullum, e pastaj kanë bo devijimin çështjet kaderit. Çështjet kaderit kanë bo devijimi për shkak se kanë kuptu që definicion. Duke thonë që, e po pse Allahu Azza wa Jall mu nuk u muzaj, a i ka mujt mu muzu. Mirë po Allah thot nuk i ban zullum kërkujt. Dhe kjo me vendos pra zullum ka me vendos sendin ju në vendin e vet. E nëse Allah ta vendos udhëzimin, dritën, imanin, besimin në zemrën tonë që meriton ti, po i bjen që Allah ban zullum çatëherë. Bjen që Allah ban zullum. E nëse Allah zë ta vendos e që këtu me vendos se s'ka zullum në këtë çështje. Pak ma gjonë çështje ka dhe. Po më rëndësi çfarë shumë ban zullum, çështja është e keqe, ky zullumi, çfarë është i keq. Sa që është një prej shkaqeve që e shkatërron njërin si njëri. Zullumi e shkatërron njërin si njëri. Unë jepish për manis çka ban e pastaj ka një inshallah. E pastaj edhe njëri t'i aprish punët e tij. Mund t'i ketë një herë mirë që në Terezi, ama i ka qitë me zullum, edhe me dallavere, e pastaj e që i kthehet atij. Pastaj ja ndryshon gjendjen e njerit për keq. Zullumi ja ndryshon gjendjen e njerëzve për të keq. Zullumi është shkak që shumë nimete që Zoti i ka vënë kanë mu të hek prej teje, kanë mu të largu. Zullumi. Ndoshta të është do dia,
Por zullumi ka më bo shkak më ta zbeh dijen. Ndoshta të është dhon pasuria, po zullumi bëhet shkak më ta zhduk pasurinë. Ndoshta të është bo vendi pozita, me zoni vendi pozit. Ama zullumi bëhet shkak që më të largu prej atij vendi. Zullumi është shkak që me zberit sprova të mëdha, me zbrit tek ti. Sprova, si lloj dënimi ato sprova, me zbritet e janë, është shkak zullumi. Zullumi është që të ban me zbrit dënimin në dunjë, edhe me zbrit në ahiret. Tani shim mas ne inshallah argumentet. Pastaj zullumi jo veç kaq, po zullumi është shkak që më ta po sherrin, më ta po të keqet, të këqijat e soj, me i pasu, me ndjek, me i vujt edhe pasardhësit e tu. Edhe pasardhësit e tu për shkak zullumit tan, me i pasu, kështu kanë thënë një grup i ulemave. Pastaj po nëse shtohet pyetja, e pse Allahu Azza wa Jall por pas ka ndalu, se keni me posa ajete do t'i përmendi që Allah ka ndalu zullumin. E tash pse Allah e pas ka ndalu zullumin, është një prej atyne që Allahu Azza wa Jall don më ta ruajt ty dunjon tonë dhe ahiretin tan. Allahu krijuesi jot, furnizuesi jot, ai para cilit ki me dal, ai don më ta ruajt dunjon tonë. Edhe ahiretin tan Allahu don më të ruajt, për këtë ta ka ndalu zullumin. Pastaj Allahu Azza wa Jall don më ta përmirësu gjendjen tonë. Don më ta përmirësu gjendjen tonë, edhe më ta rregullu tash dunjon, edhe ahiretin. Pastaj Allahu Azza wa Jall don më ta mësu rrugën ty që çish duhet me kalujën mes veti. Çish duhet me pas me kalujën me mëshirë një ndaj njëri tjetrit, e jo me zullum, duke ja vjedhur, duke ja bë, duke ja marr sanet e tjetrit që nuk janë për ty. Pastaj zullumin desht Allahu ta boni haram, që ti mos më boni zullumçar, me i hin hak vetes tonde, mos mi krij obligime që ki ndaj vetes tonde, edhe obligimet që i ki ndaj Allahut Azza wa Jall. Pastaj zullumi që kë bëhet shkak me shkatru familje. Edhe është bë shkak, edhe hale vazhdon duke qenë kështu si shkak me shkatru familje, me shkatru vende, edhe me shkatru që ka njerëzit kanë ndërtu, është zullumi. A e vrejnë edhe se në ruzullin të kësur. Gjithë ato shkatrime që i bon, gjithë ato prishje, gjithë ato sene, qëla është ashtu drejtësia, është zullumi, kjo është arsyeja. Pra zullumi është shkak që ka shkatru edhe popuj të ndryshëm. Ka bo me vdek miliona njerëz, është shkak zullumi. Pra gjithë të këqia, po i sjell ka zullumi. E tash pianisi, me të regu se si Allahu Azza wa Jall e ka trajtu zullumin në Kur'an. E pastaj, nëse mund nëse me përfundu mirë, nëse jo, e vazhdo në herën tjetër, e pastaj edhe në hadithet pejgamberit, e pastaj edhe tek selefit parët gjeneratët e para, qyshe kanë trajtu zullumin, e pastaj kur ta përmbledh me ketë, nuk e di se ku në merë, vetëm se kur ta përmbledh me ketë, e shihni se sa i drejtë është Allahu, që kur ka dënu popullin e Nuhit alayhi salam. Sa i drejtë është Allahu, se pas kanë posë këtë cilësi të zullumit. Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an surën Nisa, thot innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun illahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Thot Allahu Azza wa Jall, ata të cilët kanë bë kufër, ata të cilët kanë mohu, dhe ata që kanë bë zullum, Allahu ata nuk do t'i falë, dhe nuk kam javë të regu rrugën e drejtë. Ata që kanë mohu Zotin, kanë mohu fejen, dhe ata të cilët kanë bo zullum, Allahu s'kam javë të regu rrugën e drejtë dhe nuk i falë, dhe Allahu nuk ja të regon rrugën e drejtë atyne. Tash po i përmeni disa ajete që she trajton Allahu Azza wa Jall, që shi ka folë për zullumin, këtë cilësit popullit të Nuhit alayhi salam. Pastaj thot Allahu Azza wa Jalla në surën At-Tauba, thot: "Alam ya'tihim naba'u alladhina min qablihim qawmu Nuhin wa 'Ad wa Thamud wa qawmu Ibrahim wa ashab Madyan." A nuk i erdhi lajmi atyre? Për njerëzit, a nuk ju erdhi juve lajmi i do popujve që ishin më herët? Sikur që ishte populli i Nuhit, populli i Adit, i Thamudit, edhe populli i Ibrahimit, edhe populli i Lutit, atethum rusuluhum bil bayinati, aty në ju patën ardhur pejgamberët me argumentet qarta. Ju patën ardhur, fama kana Allahu li yadhlimahum, walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allahu atyre kur i dënoi atëherë, Allahu thot nuk i bajke Allahu zullum atyre, por ata i bajshin zullum vetveteve të tyre. Ata i bajshin zullum vetveteve të tyre. Por kush ishte shkaku
që Allahu ata i paska dënu, për shkak se ata i bashin zullum. E zullumin kreç ku ju kthejke, zullumi ju kthejke tek vetët e tyre. Ndërsa thot Allahu Azza wa Jall në ajet tjetër thot: "Wa laqad ahlakna al-quruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat." Thot na i kena dënu shekujt më herët, kena shkatru dhe kena dënu shekujt më herët për shkak se atyre, ose për shkak se ata ishin zullumçar. I patëm shkatru shekuj më herët njerëz dhe popuj të ndryshëm, për shkak se ata ishin zullumçar. Wa ma kanu li yu'minu kadhalika najzi al-qawm al-mujrimin. Edhe ata s'besojshin, po kështu na i shpërblejna kriminalet. Allah Azza wa Jall po e tregon që atë arsyeja pse i ka dënu. Çka thash në fillim? Zullumi bëhet shkak me dënu edhe mu shkatru edhe popuj. Ndërsa Allah po tregon arsyeën pse i ka dënu dhe i ka shkatru me shekuj më herët, është për shkak të zullumive të tyre që kanë posë. Thot Allahu Azza wa Jalla në Suratul Kahf: "Wa tilka al-qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida." Ata ishin fshatra të shumta të ndryshëm që na i patëm shkatru dhe i patëm shkatru për shkak se ishin zullumçar, i shkatrotën për shkak zullumit që ata e patën, thot wa ja'alna limahlikihim maw'ida, edhe bili ka prej tyre që na kur i kena dënu, ja kana bon kohën e dënimit, që pas çikash ditë kam javë dënimi juve. Pse jeni zullumçar? Veç pse jeni zullumçar, pas çikash ditë vjen dënimi. Edhe për këtë punë ka thonë kanë mi ka dhënë tarme. Pastaj thot Allahu Azza wa Jalla thot Suratul Hajj: "فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد." Thot Allahu Azza wa Jalla në këtë sure thot: "Sof shotra thot na i kena dënu më herët. Sof shotra e kur të këshirshe kimi pa thot se shtëpitë e tyra janë me të pakulm se kena shkatru." Se ata kanë qenë zullumçar, edhe shtëpitë e tyre kanë me të pakulm se kena shkatru, edhe so bunari, thot Allah Azza wa Jall, edhe so bunari ka me të mos ka njeri që përdor ato, të pa përdor se kena shkatru, edhe plus so ndërtesat e mëdha të gjata, thot na i kanë mbet qashtu, për shkak se i kena dënu, për shkak se ata kanë qenë zullumçar. Thot Allahu Azza wa Jall në Suratul Ankabut thot: "فكأين أخذنا فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليهم حاصبا." Na i dënotëm çdo njëri prej atyre që ishin zullumçar më herët, i dënotëm. E ka prej tyre që ju erdhën gur, si më thon gur, llaçi ngjizur fort, ju erdhi prej qiellit, edhe bili me emër të shënuar se kujt me i ron kry. E prej tyre i erdhi që shtu thot na i dënotëm. Ata janë populli i Lutit apo për qëllim. Wa minhum man akhadathu sayhatu. Edhe ka prej tyre që ju erdhi stuhi e ron dhe hatash bili edhe me rër. Me zoll, stuhia që shëmodhe me zoll, dhe na i dënotëm se ishin zullumçar ata, si ishte në popullin e Salihit, në popullin e Shuaibit. Wa minhum man khasafna bihi al-ard. Pastaj kopull prej tyre që na më herët i dënotëm sa që i boni toka me lshu ata. I boni toka si kur Karunin, që ka qenë prej popullit të Musait e pat çu toka, inshallah në herë përmendëm më shumë ato. Thotë wa minhum man aghraqna, ka prej tyre që edhe i fundosëm ndeti, sikur që i pat ndodh me Firaunin, kur u qa deti dhe hini Firauni, pastaj e zuni dhe myti Firaun dhe ushtrin e tij. Wa ma kana Allahu li yadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Apo e shini thot Allahu, nuk është Allahu që i boni zullum atyre, por ata i banën zullum vetvetave të tyre. Pastaj thot Allahu Azza wa Jall: "Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid." Kështu Allahu Azza wa Jall kur ti dënon zullumçarët, kur ti kop zullumçarët me dënim, thot Allahu Azza wa Jall, dënimi i Allahut është i rond dhe është i dhimbshëm dhe është i ndihshëm dhe është i ashpërt. Allahu kur ti kap mi dënu zullumçarët, pra dine se dënimi që kam jorë zullumçarëve është i ashpër. Thot Allahu Azza wa Jall: "Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun." Allah e ban të qartë se Allahu nuk i ban zullum njerëzve as një senin më të vogël. Shej e ka para me lef. Do më thonë, nuk i ban dam njerëz zullum, si ju ban njerëzve zullum kur gjo heq. Mirë po njerëzit i bojnë zullum vetveteve të tyre. Thot Allahu Azza wa Jall: "Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lat'udunna fi millatina." Ata thot
të cilët i mohun pejgamber të tyne që ju erdhen. Edhe i than një pejgamberve, ose kthenu sikur na, ose banën miletin tun, ose na për ju nxjerrmi për vendit tun. Thot fa auha ilejhim rabbuhum lanuhlikenna adh-dhalimin. E pastaj Allahu ju çoi shpolli aty në pejgamberëve dhe i tha, s'ba marak, se zullumçarët na kanë mi shkatru. Allahu azza wa jalla kështu tha. Pastaj Allahu azza wa jalla sura Ibrahim tha, "Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun." Ju mos mendoni që Allahu është në gaflet. Mos mendoni që Allahu s'ka e din. Mos mendoni që Allahu s'ka e përcjell gjendjen e zullumçarëve që kanë duke bër. Ata thot inma yuakhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Ama Allahu zullumçarëve është ka ja vanon dënimin për një ditë ku shtongën sytë e njerëzve. Ditën kur do dalmi para Allahut, kur shtongën sytë dhe habite njerëzit, është duke ja rujt që atyne dënimin ditën kur do dalmi para Allahut, kur shtongën sytë. Pastaj thot Allahu azza wa jalla suratul Kahf thot wa tilka al-qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li mahlikihim maw'ida. Të ishin ato fshatra që na i dënotëm. Unë vish jam të përmend ajete i herë, me tregu se sa Allah azza wa jalla ka posit keqe. Zullumin sa i keq është tek dini i Zotit, tek Islami. Thot nathet këtu ishin ato fshatra që kalotëm më herët, edhe i shkatrotëm, edhe se ishin zullumçar dhe për shkatrimin e tyre e kanë bën saktim. Thot Allahu azza wa jalla në ajetin tjetër sura Maryam thot asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dalalin mubin. E ditën thot Allahu kur do të dalin para Allahut, kur dalin njerëzit. Atëherë të krejtë shohin qartë, edhe e dëgjojnë qartë, se tash i vërtet ato çka ka ardhur ndin ka e vërtet, tash të shohin. Ama thot Allahu azza wa jall, që atë ditë nuk i ban dobi zullumçarëve, mos ka zullumçar më kthy, se tash e pat ditën e gjykimit, ama është vend tash ti. Thot Allahu azza wa jalla wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. E ditën edhe kur përkulen, edhe kur bin poshtë fytyrat, kur dalin para Zotit, atë përkulen kokat e njerëzve se tash jena para Allahut azza wa jall, mirë po wa qad khaba man hamala dhulma, ama ka hum fort ka hum dhe fort ka dështu. Ai i cili në shpinën e tij ka zullum që ka bën, qoftë njerëzve ose vetes e tij. Pastaj thot Allahu azza wa jall وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا. Ata të cilët bojnë vepra të mira, ata që janë njerëz të mirë dhe bojnë vepra të mira, ata nuk i tutën zullumit, se kanë dert punën e zullumit ata, edhe nuk i shkon mendja ose nuk i mendojnë ata që shpërblimi s'ka më jo ardh, por janë të bindur se edhe shpërblimi ka më jo ardh atyne. Gjithashtu thot Allahu azza wa jalla suratul Anbiya thot wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Ditën thot kur të dalmi para Allahut edhe t'i vnojna peshorët. Edhe t'i qesmi peshorët atë ditë, fala tudlamu nafsun shay'a. Çatë ditë asnjë njeri kërkush hiç nuk i bëhet asnjë pikë pa drejtësi. Allah azza wa jalla po tregon këto edhe përshaj për na tregon për tek padrejtësia. Thot dhe zullumi. Thot nuk i bëhet asnjë pikë padrejtësi kërkujt atë ditë. Thot wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. E atë ditë qoftë nëse ke bën edhe së grinca e atomit, nëse ke bën një vepër të mirë, thot atë ditë na ja qesmin peshore njerëzve. Ja qesmin peshore së grinca e atomit nëse ke bën të mirë. Edhe nëse ke bon një të keqe, ke bon një zullum të vogël, qoftë së grimca atomit, ta qesmin peshore. Edhe mjafton atë ditë që unë jam llogaritësi. Kështu thot Allahu azza wa jall. Pastaj thot Allahu azza wa jall wajhadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa 'uluwan fanzur kayfa kana 'aqibatu al-mufsidin. Thot Allahu azza wa jall, ata i mohotën argumentet e Zotit. E mohotën fejen, e mohotën argumentet e Zotit, edhe me këmbëngulje, edhe me kryelartësi, duke e ditë se kjo çka e kanë pru është e vërtetë. Duke e ditë se këto që na kanë pru është e vërtetë, e do ta shihni përfundimin e atyre që bojnë zullum. Pastaj thot Allahu azza wa jall wa wada'a al-qawlu 'alayhim bima zalamu fahum la yantiqun. E në ditën e gjykimit, e tash i jepet llogaria edhe ju jepet dënimi zullumçarëve. Ama zullumçar çaq keq do ta kenë gjendjen sa që mos mundin as me fol.
sa që nuk mujnë mu as me fol në ditën e gjykimit zullumçarët. Pastaj thot Allahu azza wa jalla wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasula. Allahu nuk ka dënu fshatra më herët pa i dërgu në mesin e ty në pejgamber. Yatlu alehim ayatina, edhe ata pejgamberet ja lexojshin ajetet që na ja dërgojshmi, wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Ama asnjëherë s'kena dënu na i fshat më herët ose na i popull më herët, s'kena dënu vetëm se i dënojshmi se ata ishin zullumçar. I dënojshmi se ata ishin zullumçar. Pastaj thot Allahu azza wa jall walaqad arsalna nuhan, ajetin që përmana në fillim, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin ila 50 ama fa akhadathum at-tufan wa hum zalimun. Na dërgotëm Nuhin të populli, na jeti 1550 vjet, dhe ato i dënotëm me tufan për shkak se ata ishin zullumçar. Pastaj thot Allahu azza wa jall awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. A nuk po hesin njerëzit na për tokë, edhe me po, edhe me shiku, edhe me hulumtu, se si ishte përfundimi i atyne që ishin para tyre. Thot kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al-ard, ata ishin edhe më të fortë se jo. Edhe më të fortë se jo të ishin ata që i dënotëm na, edhe e lavërojshin tokën e tyre fort, edhe ndërtojshin tokën, edhe ndërtojshin sanet në tokën, ndërtojshin, thot, ma shumë se jo. Thot وجاءتهم رسل بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون. Mi pa atyne kur ju erdhën pejgamberët e Zotit, mi ja tregu rrugën e Zotit, ata nuk e ndjekshin, edhe pastaj atëherë atyre ju erdhi dënimi sepse ata ishin zullumçar, Pastaj thot Allahu azza wa jalla suratul Rum thot فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. Thot ditën e gjykimit thot nuk ju vlen arsyetimi i zullumçarëve. S'ka ditën e gjykimit më arsyetua bezet të mfal tash se kum pas bon zullum, po tash mos do të bëj. Si vlen arsyetimi edhe as që kërkohet më arsyetu, edhe me gjetë ndonjë arsye. Thot Allahu azza wa jall pastaj thot man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Çka të bani të mira keni me bon për veten e juve, e çka të bani të këqija gjithashtu është për veten e juve, ama Allahu zullum kërkujt prej robërve të tij, Allahu nuk i ban. Gjithashtu thot Allahu azza wa jall wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Thot Allahu azza wa jall shpërblimi i të keqes është me të keqe. Shpërblimi i të keqes është me të keqe, e kush fal dhe merre me ato çështjet, kjo është shpërblimin e ka tek Zoti, tek Allah azza wa jall, mi po Allahu nuk i dan zullumçarët. Dhe këtë inshallah edhe disa ajete e pastaj kalona në hadithet e tjera që kanë ardhur me sa zbërthime inshallah, se si Allahu azza wa jall flet dhe sa të keqe ka po zullumin si zullum, dhe keni me vërejt pastaj urtësinë e Allahut azza wa jall, pse Allah ka dënu popullin e Nuhit që ka pas edhe këtë cilësi. Lutmi Zotin pastaj që edhe na mos meron këtë cilësi që ka pasur populli i Nuhit, por mos më bë për njerëzve zullumçar, qoftë në zullum me Allahun azza wa jall, zullum me vetë, me familje, me nefsin, këtu me shpirtin tan, mos më kon njerëz të zullumçar. Lut Allahun azza wa jall na ban për tyne që mos më kon zullumçar. Lut Allahun azza wa jall që në xhenetet e tij të larta të na bashkan dhe të metat e tona të na mbola. Naqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.